Mira, ku jemi tani për të kaluar me njëherë tek hapësira e gjuhës shqipe, është një rubrikë që na pëlqen shumë këtu në Dita Jon dhe për këtë na ndihmon gjithmonë profesori Edmond Tupe, i cili është me ne në linjë të drejtë për drejtë. I themi mirëmëngjes dhe falenderojmë si gjithmonë që është i pranishëm me ne dhe ne gjithmonë bëhemi gati kur e kemi profesorin në linjë. Mirëmëngjes profesor. Profesor. Mirëmëngjes të dyve. Kënaqësi që si për herë kemi në studio. Si zakonisht, më shumë se zakonisht. Mirë, shumë mirë. Jemi gjithmonë gati, jemi gati për të mësuar dhe për të rifreskuar pak kujtesën tonë, jo memorin, por kujtesën tonë, me gjuhën tonë të bukur shqipe. Cilat janë fjalët për cilat duhet bëjmë kujdes sot? Për ata që ndoshta na shohin për herë të parë, ne takohemi rregullisht këtu për folur për 5 fjalë gjuhë shqipe që i zvendësojmë padashje ndonjëherë nga pakujdesia, ndonjëherë ndoshta edhe qëllimisht me fjalë të huaja që na duken ndoshta më të bukura, por që në fakt e varfërojnë gjuhën tonë. Faleminderit, Blendi. Fjala e parë është fjala dobësi. Unë kam dobësi për, nuk e di, për një shkrimtar, për një sportist, për një shkencëtar. Më duket person interesant, edhe kur del jashtë profesionit të tij. Po. Në këtë kuptim duhet sqaruar që bëhet fjalë për pikën e dobët, e kam pikë të dobët. Kjo do ishte parafrazimi më i natyrshëm i fjalës dobësi. Mirë po dëgjojmë shpesh prej kohësh, ka vite, fjalën deboles. E kam deboles, kam isi deboles. Me variantin, nuk e di, katundaro qarë, debulec. Debulec. Kam debulec për... Debulec, me u dhe me mbrapa, nuk e di, me pra mi, po me c. Nuk e di pse ky variant sa për variant, sa për të variacion. E kemi dëgjuar këtë. A nuk ka qenë profesor në një shfaqje që një personazh që thoshte është dobësia ime, kjo është dobësia, duhet në shi në plazh atë diçka e tillë. Po ka mundësi. Po që thonë, ajo është dobësia ime, thoshte ai gjithmonë për këtë, po më duhet ka qenë Vasillas Vangjeli në një rol aty, po. Por prapë po përdorin debulec për të thënë dobësinë për të thënë që e kam pikë të dobët, po të që më pëlqen që mund t'i bëj në tekst është kjo që mund t'i bëj ndonjë lëshim. Se e kam dobësi. Po, e kam dobësi. Mos ma shaj se është debuleca ime, është debuleca ime. Kjo vjen nga italisht debuleca. Nga italisht, po. Atëherë, pra duhet thënë dobësi dhe pikë e dobët, është shumë e bukur. Pika ime e dobët. Mos ma shaj se e kam pikë të dobët, se e kam dobësi, edhe më thënë dobësi. Kjo ishte fjala e parë. Dakor. Fjala e dytë vjen nga fjalori i kompjuteristikës ose internetit, po themi, fjala jo aq, se megjithëse tani edhe në internet mund të ndjekim kanale televizive, po vjen nga mikrofjalori, mikroleksiku i televizionit. Fjala zapoj. Kaloj, nga një stacion në tjetër. Ndroj kanale. Shumë e gjatë, ndoj çfarë bën ja, po ndoj kanale është e gjatë, tash është kohë ku i biem shkurt. Madje gjua ka një nga, e thon gjuhëtar shumë të njohur, gjua ka gjithmonë një prirje. Prirja për të qenë sa më në komunikimin njerëzor, sa më ekonomike, sa më e kursyer. Nuk duam t'i bijem gjatë, duhet t'i bijem shkurt, sidomos kur flasim. Por edhe kur shkruajmë tani me FLM, KLB, etj, unë jam dakord, paktën kuptohet që është një kod. KLM, kaloja mirë, KLB, kaloja bukur. Nuk ka KLK, kaloja keq, s'ma mendja. Akoma jo. Se ç'është ndodhur. Këto një ishte PZ dhe nuk e kuptoja që ishte PZ, ishte një për Zotin. Po, mund të ketë, po. S'më vjen në mendje ç'a mund të ishte një PZ, më në fund e kuptova. Atëre, kjo zapoj apo zapping, siç jemi mësuar që i themi ne, me cilën fjalë shqipe? Ka një fjalë që unë s'kam ndonjë merit madhe, e kam gjetur në fjalor, ekziston edhe para se të lexoja, fjala bredh. Çfarë bëj? Po bredh një çik me pult në dorë, po bredh në televizion. Si folje pra, jo si emër. Po bredh. Ama ç'bën po bredh? Po shëtis kanale. Mjafton të për pak thash të lançohet, mjafton t'i bëhet publicitet kësaj fjale, edhe nuk e di në një farë mënyre, kjo mund të hyjë. Por ka hyrë tashmë fjala zapoj dhe zapim, zapping, po nga zapping në zappim ka një farë ndryshimi. Kjo që fjalë italiane kam përshtypjen unë, në anglisht nuk është. Amerikanët ende i thonë gjatë, ndrojmë kanalet në gjuhën e tyre, por italianët më duhet të vjen nga elektriku, pra imiton zhurmën e një shoku elektrik. Zap, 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 dhe është çfarë ti bën pra me... Po, zhurma e, pse ka shumë zhurmë bën telekomanda? Jo, po supozohet që është e shpejt
mendoj që kjo ka qenë si ashtu. Kjo duhet parë etimologjia e fjalës, sepse se nga vjen. Po. Dakor. Po Zapoj ka hyrë, pse po Zapoj? Ka hyrë, është e vërtetë. Ka hyrë. Kështu që unë mbredh për veten time. Jam bredharak. Tele bredharak. E sajova, sa për humor. Dakor. Atëherë, kjo është fjala e dytë. Po. Shkojmë tek fjala e tretë. Është fjala po nga interneti kësaj radhe. Fjala lundroj. Që konkurohet nga navigoj. Gjithmonë më pak me sa ndjej unë. Por fjala lundroj nuk para po hyn akoma. Në vend navigoj. Problemi këtu është që e pëson familja e fjalëve. Për shembull fjalët lundërtar, lundrues, lundrim që mund të përdoren, mund të përdoresh një ditë edhe në mikroleksikun e internetit, pengohen. Është vërtet. Të figurojnë në këtë leksik. Kështu që po lundroj është shumë e bukur. Në fjala lundër, që nuk ka të bëjë me fshatin e Lundrës, po ka të bëjë me mjetin e thjeshtë të lundrimit, që ka për sinonim fjalën trap. Është vërtet. Trap, po. Po sot njëri po nxitoj se rrezikoj të më lër trapi që kalon lumin atje, por lundra është plus që fjala trap ka dhe kuptime tjera. Në atë rast. Mund të dëshmoj, profesor, që e kemi përdorur këtë fjalë, kemi patur një komunitet në internet prej vitesh që punonim dhe ne e përdornim lundroj. Në faqe, kishim përkthyer pra përshtatur navigoj dhe ne u mësuam. Dhe ne nuk na vriste fare veshin, ne na dukej gjë më e natyrshme për të thënë, edhe pse njerëzit e tjerë kur e dëgjojnë për herë të parë thonë, lundroj thoni ju. Por mësohesh, pra do të them këtë gjë që ti mësohesh edhe të bëhet shumë e natyrshme. Kur e përdor pastaj lundroj në internet. Sepse më fal se ndërpreva Blendi, sepse fjala siç thotë Ditero Agolli, gdhën gurin. Kështu që fjala e riformaton term interneti, kompjuteristike më saktë, gdhën veshin. Mësohet na duket më se zakonshëm. Prandaj përdorimi i një fjale siguron jetë të gjatësinë e saj. Kur nuk e përdorim fjalën, atëherë ajo rrezikon të bjerë në atë që siç e kam thënë, gjuhëtarët e quajnë fondi pasiv i një gjuhe. Dhe për fjalën këtë fond pasiv, si fjala kujtesje, po bie në fondin pasiv, atëherë fjala memorie do ta zëvendësoj edhe nuk i do mbeti një fjalë e shkruar. Ajsa një ditë brezat e arshëm kur lexojnë libra që janë shkruar para 50-60 vjetësh, do kenë nevojë për një fjalor shqip në kuptimin që do të kërkojnë fjalën për të kuptuar më shumë. Memorie në shqip që të gjejnë fjalën kujtesë, siç thuaj dikur. Është vërtet. Do hyj memorie, do ta vëmë fusin në fjalor tani. Po pa puna, po globalizohemi. Mirë, profesor, shkojmë tek fjala e katërt. Fjala e katërt dhe e parafundit është fjala tension. Jo në kuptimin. Në atë kuptim. Tani nuk thuhet më kur mas unë, sa e kishe tensionin, themi ne të vjetrit me njëri tjetrin. Tani thot presionin thotë ai. Blood pressure nga anglishtja. Presionin. Unë se kuptoj. Unë kuptoj që tenxhere me presion ka hyrë. Por që tensioni të zëvendësohet me presion, unë se kuptoj pse. Është thon tension, mamati çik presioni sot njëri. Mamati çik tensioni. Po jo, po thuaj edhe priç kanë thënë jam me tension, nuk kanë thënë jam me presion. Jam me presion, po. Shikoj një çfarë, ke shumë drejt Blendi. Faleminderit që po vjen, që po ndihmon, që më për krah. Faleminderit edhe Aulonës gjithashtu patjetër. Jo, po dëgjoj sepse shikoj që po merreni vesh shumë mirë të dy me njëri tjetrin në shembull që po jepni, po e kuptuam që tension dhe jo presion në këtë rast. Po, kjo. Dakor. Mirë. Kjo është fjala e katërt. Dhe e pesta? Dhe e pesta, kjo është një fjalë çik për disa puritan e sikleshme, se ka të bëj me një veshje femërore intime. Po. Në fjalorin e gjuhës shqipe kemi e gjeta, ishte fjala sutjen për jelekun e brendshëm, që ve femra në mish, për të, për arsyet mund të ta shkruaj pak ti, shikojmë nëse e gjej. Atije nuk e di, e din femrat. Kur të bëhen femër në një jetë tjetër, ndoshta do ta shkruaj. Unë kam shkruar pa e ditur se çfarë do thuash, po shikojmë nëse e gjej profesor. Atëherë, janë dy fjalë. Është fjala gjoksore, nga fjala gjoks, jo gjoks krahor në kuptimin krahor, por në kuptimin gjinj, gjoksore dhe një sinonim i saj, që është krijesë e kohëve të fundit duhet jetë, besoj, që ka dhe fjalori gjimmbajtëse, pra që mban gjinjt. Kontrollor.
Shikoni pra Shqipja ka fjalë. Kështu që E ka gjetur, po. unë publicitet për fjalën gjoksore dhe gjimbajtse. Publicitet. Se janë fjalë shqipe. Dhe pas një paragjykim prapanik, si që dikur, ose mesjetar, unë them që të gjithë ne duhet jemi mirënjohës gjirit të nënës, se në ka ushqyer jo vetëm me dashurin se, po dhe me gjirin e saj. Kështu që fjala gjoksore dhe gjinbajtse kanë të drejtën. Kam se të jenë kaq fjalë turpe, po. Kanë të drejtën të përdoren pa pik frenimi. Atje ku është vendi. Po, mirë. Dhe ku vendi. Vendi ku vendi. Po konkurrojnë fort edhe nga recipetat, profesor, kanë kaq shumë konkurrencë nga recipeta. Nuk e di. Mirë, nuk shumë e di pse interesant. recipeta, ndoshta nga që nuk e di me fjalën recitoj, nuk ka lidhje, po ka që recitojnë gjatë kohës e që recipetave. Ka diçka artistike në atë mes. Sa shumë po argëtoni ju të dy me këtë fjalën, domethënë. Në fund doja të ndaja diçka me ju, provoja, është një telefon Samsung që kam, cilin mund ta ktheje që të fliste shqip. Plotësisht, në të gjitha mënyrat se si telefoni flet dhe shkruan, dhe kanë bërë një punë jo të keqe. Po doja ta thosha këtë gjën që faleminderit Samsungut edhe të tjerë që janë duke marrë me këtë gjën, por që ka një mundësi që ti ta kthesh telefonin të flas shqip dhe çdo fjalë është e përkthyer dhe çdo gjë ka një kuptim shumë më të bukur. Shumë përkthyer ose më fal Blendi se po ndërpres ose e përshtatur. Po shikoni çfarë ka në këto te këto celularët. Marr një dy miq të mi në telefon me numrin që kisha dhe më del zëri i sjellshëm, por paksa asianës, pa ngjyrë, pa shije, e një vajze dhe thot fjalë për fjalë, numri që thirrët mund të ketë mbyllur telefon, mund të ketë fikur telefoni. Numri që thirrët mund të ketë fikur telefonin. Numri fik telefonin? Jo. Numri fik telefonin, kuptoni që po i bëjmë gjuhë shqipe? Përdoruesi. Përdoruesi, klienti, abonenti, se fjala paqimtari iku për abonent. Por, pastaj fiket drita, fiket diçka ku ka një dritë. Celulari nuk fiket, celulari mbyllet. E drejtë. Për të qenë më të saktë. Profesor, shumë faleminderit për kohën tuaj të vyer edhe shkënaqësi e veçantë që ju keni. Për mua gjithashtu. Faleminderit që më e veçantë se herën e kaluar dhe jo aq e veçantë sa herën e ardhshme. Pra, sepse ngeli takimin. Fjalët për sot ishin, do ta bësh një kalim? Jo, jepi ti, nuk ka. Atëherë, dopsi për debulet, bredh në vend të zaping, lundroj në vend të navigoj, tension për presion dhe gjimbajtse në vend të recipetave apo skenave. Do ta mbajnë shënim shumë vajza, shpresoj. Mirë, po edhe djemë se jo. Është sidomos djemt. Shumë faleminderit. Jam e sigurt për këtë. Faleminderit. Faleminderit profesor.